qindra koncerte brenda dhe jashtë vendit gjatë vitit, këngë dhe videoklipe për t'u publikuar, e një sër aktivitetesh që fshihen prapa profesionit të një këngëtari. Një rrugë që i vetëm është vështirë të bëhet, por prapa tyre me domos që ndrojnë menaxherët. Cila është saktisht puna atyre dhe sa paguhen ata, e kuptojmë nga materiali i radhës. Janë emrat më t'lakuar në showbiz, janë të shumë të mësë të angazhuar. Kërkohen pothuaj se në çdo vende preferohen gati nga të gjithë. Suksesi i tyre është i pa diskutueshëm, por një sukses i tillë nuk ju vije vetëm, pasi prapa atyre gjithmonë qëndron dikush që ju ndihmon të marrin epitetin e më të mirëve e të jenë në qendër të vëmendjes. E kush do të kontribonte në këtë fushë më mirë se menaxherët? Dekorim Sahiti është një nga menaxherët e disa prej artistëve më in. Ma të mdhejt në vend dhe zogu ma i mirë prej krejtve janë në duart e këti 25 vjeqari. Dita ati i nisë në pik të mëngjesit dhe mbaron në pik të natës, kjo pasi telefonatat i ka të shumëta. Madje nuk mund të kaloj as edhe një dit pa celularet e ti, pasi punën më të madhe e kryen për mes tyre. Mirë dita? Po, po, dhe fore. Po, pasë më e shkort. Duke filluar nga aranzhimi i koncerteve, rezervimi i hoteleve, udhëtimi, pagesat, marrëdhënia me publikun, mediat e shumë obligime të tjera që e rrethojnë jetën e tyre profesionale, dekori detyrohet domosdoshmërisht të merret me të gjitha. E sa janë të vështira këto obligime për të? Kemi 3 bileta të aeroplanit dhe 2 dhoma. Po, faleminderit. Kemi pas përvojë faktikisht edhe në të kaluamën që vetë kemi marrë DJ-a këngëtar. Me aranzhimin e mbrëmjeve, më thonë, nuk e kam shumë vështirë. Që një vjet e gjysë më bëhë që punaj, do me thonë, kemi pas të shtirë dheri sa kemi bëhë seleksionimin e vendeve të menagjerve jo problematik, faktikisht që organizojnë mbrëmjet njëra dhe tash mujë me thonë që kemi arë në përfundim që kemi vendet të caktuara ku këndojme dhe nuk kemi probleme. Etno Enxhujt, Blasta dhe Lea Metolli janë emra që dirigjohen nga puna e tij. Dram Prilvuka i përdallim nga dekorimi, punën e menaxhimit e ka nëse mund të themi pak më të lehtë, e kjo nuk është krejtë rastishme. Kompaninë tonë është ma ndryshe, po ma mërmenja prej tjera kompanija që shë kanë menaxhimin, se na e në dy qysh lidhen familjare, me këngëtar, do me thonë me Etno Enxhujt, kryusit e Blackfishit, do me thonë e konë një farë letësie ma të letë, diçka krasin me tjerë. Së është diçka punë asë e fështirë, asë e letë. Por jo të gjithë menaxherët i mbarojnë punët pa lujt vendi, mbi të gjitha pazari bëhet sy më sy. Shumicën e kohës ndodhë me telefon, me kontaktu, edhe në ka raste për shamu nëse ndodhë për herë të parë me shku me një klav, duhet me shku të veni atje që mu taku me ta, me marë pjesën e pare, dhe me thonë një përqindje, për siguri. Duke e pas parasyshtë në fillimet e karierës, shumë nga ta kanë zgjedhë që punën e menaxhimit ta kërkojnë nga familjarët. Në shumicën e rasteve, nënat e tyre dalin të jenë më të zonja për të marrë me angazhimet të shumta që kaplojnë këngëtarët. Megjithatë, dekori dhe dreni nuk është se janë edhe fort dakord për angazhimin e nënave në detyrën e menaxherit. Po është punë e lodhshme, do të thotë ka thirrje prej, mund të them, prej 8 mëngjes deri në 3 natës që mund me të bëj organizator. Do të thotë një nën është e vështirë me ndaj deri në 3-4 mëngjes me për çdo natë, për shembull verës kur kanë koncerte mjaft shumë me ditë çdo detaj, çdo fluturim të aeroplanave, çdo mundet më kujdes për ndonjë veshje ose diçka tjetër, mirë po më mërmenja që kishte qenë e vështirë mu ballafaqu me çdo problem për organizator që kanë gjatë në javë të ndryshme. Nonat mund vetë në telefon me folë mu marrë vesh për pagesat për këto sanet, po punën kur shkon në klab, sanet tjera që a bohen për shambull me shku me kërku këtë mikrofon, ato këto për shambull një nanë, 50 vjeqare për marrë për shambull, mu silë në për klab, ajo është së më mërmenja që mundet me bohë.
Si do të qoftë, nënat apo edhe personat të tjerë të cilët marrin përgjegjësinë të udhëheqin punën në një labeli apo këngëtari, pa tjetër se do të ndikojnë në suksesin e tyre. Unë mendoj që gjithsesi ndikon punën e tyre, jo vetëm puna e menaxherit, po çdo person të cilën punon në ekipën, në atë ekip për arritjen e një suksesi në këngëtar, ndikon në jetën profesionale të tij dhe menaxheri ka një rol mjaft të rëndësishëm në atë çështje. Thonë se nuk duhet pyetur për dy gjëra, sa vjeqje dhe sa e ki rogën, po jashtë këtia detis mundemi me dalë, madje kjo është puna që na intereson mas shumë ti. Paguna shumë mirë për punën që e bëj. A pagush me roga, me përqindja, qëshe... Paguhet haku mirë. Po, zakonisht me mramje, dhe më thonë mas mramje, skryhet DJ, kryhen këntartë dhe pjesa janë. Sa është pjesa e vote? Pjesa e me në mojnë dhe është sa është kjo shali bërtoni. Nuk është edhe aqë keqë pasi një shali t'il kushton hiq më pak se mbi 300 euro. Me apo pa menaxher e rëndësishmë është të kryojnë projekte produktive e të përfitojnë pak ata e pak ta, ma shumë ata se këta. Pak ata bak na, ma shumë ata se na.